Zoti Berisha është njeriu që ka mbështetur Bashën gjatë gjithë kësaj periudhe dhe e ka mbështetur edhe kur një pjesë e mirë e senjorëve të Partisë Demokratike, përfshi dhe ju, i kanë dalë kundër. E shikoni tashmë në një distancë nga Partia Demokratike dhe kur ju keni lëvizjen tuaj. E shikoni dhe këtë njerëz si përgjegjës për atë çfarë është Partia Demokratike sot apo jo? Absolutisht po. Por ai ka dhënë ndërheqje. Ka dhënë ndërheqje në 2013. Unë, ndoshta shpeshherë kam qenë kundër rrymës, kam marrë edhe kosto. Por unë jam krenare që nuk kam hedhur votën e diçka që unë nuk kam besu. Unë mos ma kam marrë mendja se Partia Demokratike do shkatrohej në struktura, do rrafshohej nga vlerat, do rrullej në personalitetet politike. Se ndalet 4 vjet, se ndalet. Se ma, ju ma kuptuar 2013-2017. Nuk arrita. Të dy bashkë ju, të tjerë, se ndalet do të? Unë flasë për vetën temën. Unë si shema, nuk ishe një karik, politike, pozicion që mund kishe një influencë. Jo, ju vetë, për pandaj ju thash, ju dhe tjerë. Ne kishim një problem në Nazarko. Kujtoj kur ishte funi i 2013-2017, kur hynë njerëzit në qadër se nuk pranonin me hynë në zgjedhje, se me Edi Rama nuk banë zgjedhje, se zgjedhje me Edi Rama nuk ka. Unë kërkova vetëm një gjë, kërkova që në nëzorën e grupin parlamentar nga parlamenti, unë kam qenë i shkretar e parlamenti. Unë për para kam bujkoto një muaj, dë muaj, tre muaj, në ato periullat të fështira. Kur je kryetar parlamentit dhe ti nuk mund pranosh ma as bojkotin, as tjegjen e mandatit, ka ca gardian demokracia. Dhe njerëzit në njërë të veçanë që kanë qenë në disa pozicione nuk mund t'ja lejojnë kur vedit që t'shkelin mi kushtetute, mi parimet themelore të demokracisë. Ja kanë borgjë atyre që na kanë mbështet duke besu se ky vend mund bëhet një ditë.